Peygamberi Yusuf, pacea dhe mëshira e Zotit qofë mbi ta. Peygamberi Jakub kishte 12 djem, të cilët jetoni në shtetin e Kenanit. Emri i njërit prej djemve ishte Yusuf. Yusufi ishte një fëmijë shumë i bukur, një natë pa një ëndër të habitshme. Kur erdhi mëngjesi, ja tregoj të atit këtë ëndër. Pash se si 11 yje, djeli dhe hëna, u përkullen para meje. Pejgamberi Jakub e kishte kuptuar nga kjo ëndër, se në të ardhmen, Yusufi do të bëhej një person i rëndësishëm. I tha, mos u atrego vëllëzërve të tu këtë ëndër, sepse ata e gjelozonin shumë Yusufin. Mirë po vëllëzrit e ti e mësuan ëndrën, thanë, babaj e do Yusufin më shumë se neve. Thure një plan për të shpëtuar nga ai. E morën pran vetës dhe vajte në një vend të vetmuar. Atje kishte një pus. Yusufin e hozën brenda në pus. Yusufin beti aty, brenda pusin, dhe zdinte si të dilte nga atje. Vëllëzrit vajten dhe baba i tyre duke qarë. I thanë, baba, Yusufin e hëngri ujku. Pejgamberi Jakub e kuptoj se që kishtë ndodhur, por që të bënte? Tha, tashmë na nevojitet vetëm durim. Vetëm Allahu t'ja shprehu halin e ti dhe qau me nga shërim. Ndërsa Yusufin atë ko ishte i vetëm në pus dhe i bënte dua Allahut. Gjithsesi, që mund të bënde tjetër atje? Pas një kohë, aty në afërsi ndaloj një karvan. Tek sa karvan gjiu po merte ujnë nga pusi, gjeti Yusufin. Tha, si hariq, gjeta një djalë, karvani po shkonte drejt Egjiptit. Edhe Yusufin e dërgua në Egjipt dhe shiten për një çmim minimal. Ai që bleu Yusufin ishte veziri mbretit, i cili e soli atë në saraj, dhe i tha së shoqës, kujdesu mirë për të, ndoshta do të jeti dobishëm për ne. Yusufi që shpëtoi nga pusi, nisi të jetoj në saraj. Dhe ku harrodhi njësoj si lumejt, me shushurim, Yusufi u rrit. Sa më shumë rritej, aq më shumë zbukurohej. Sytë nuk ishin parë më të bukur se ai, deri atë ditë. Yusufi u bë një djalosh shumë i pashëm. Kushdo që e shihte një herë, kthehej dhe e shihte sërish. Dhe ai që e shihte, nuk qëndronte dot pa e parë sërish. Edhe Zulejhaja e admironte Yusufin. Ajo e donte shumë, por vërtet shumë. Madje ishte e dashuruar me të. Një dit, ku nuk ishte veziri në saraj, e thiri Yusufin që të shkonte tek ajo. Por Yusufi nuk vajti. Zulejhaja nguli këmbë. Yusufi e refuzoi. Yusufi nuk donte të bënte gjëra që i kishte ndaluar Allahu dhe vrapoi drejt portës për t'u aratisur. Zulejhaja vrapoi pas tij dhe e arriti. Pikrisht në atë qast, veziri hyri në saraj. Zulejhaja, sa po pa të shoqin, i tha se Yusufi e kishte sulmuar. Pikrisht për këtë, Yusufin e futi në burg. Qëndroj atje për shumë vite. Allahu i mësoj Yusufit kuptimin e ëndrave. Kushdo që shihte një ëndër, ja tregonte Yusufit. Ato që thoshte Yusufi, dilni një më një. Yusufi kryente detyren e pejgamberit në burg. I ftonte njerëzit drejt së drejtës, së mirës dhe së bukurës. A ishte një i dërguar nga të dërguarit që Allahu e kishte zgjedhur mes nesh. Ishte një pejgamber ndër pejgamberët. Një natë, mbreti i Egjiptit pa një ëndër të habitshme. Në ëndër kishte parë 7 kallinë të gjelbër, si dhe 7 kallinë të thatë. Dhe se 7 lopë të dobëta, po hanin 7 lopë të shëndosha.
Askush nuk e dinte se që kuptim kishte kjo ëndër. I thanë, këtë vetëm Jusufi mund t'a di. Vajtë në burg e pyetën pejgamberin Jusuf. Pejgamberi Jusuf tha, në shtet do të ketë 7 vite begati, e më pas 7 vite zi. Pranda i këshiloj të mernin masa në periudhën e begat. Mbretit i pëlqyen shumë këto fjalë. E nxori pejgamberin Jusuf nga burgu dhe e bëri ministër finance. Kërkojnë nga ai që të merrte masa kundrejt rrezikut të zis që e priste vendin. Në të vërtet, pati 7 vite të bollshme. Dhe kur erdhi koha e zis, pejgamberi Jusuf i kishte marrë masat. Depot e shtetit ishin të mbushura deri në gry. Askush nuk mbeti i uritur. Në njërën prej ditëve të zis, vëllëzrit e Jusufit erdhe në Egjipt që të mernin ushqim. Me pejgamberin Jakub mbeti vetëm Bunjamini. Bunjamini ishte vëllai i vogël i Jusufit dhe nuk ishte si të tjerët. Pejgamberi Jusuf e donte shumë atë. Kur erdhen vëllëzrit e tij, pejgamberi Jusuf i njohu. Por ata nuk e njohën pejgamberin Jusuf. Pejgamberi Jusuf u tha vëllëzërve që herën tjetër të mernin edhe vëllain më të vogël me vete e të venin. U tha, nëse nuk e sillni atë, nuk do të mernin më ushqim nga unë. Ata tha, do t'i themi babaj tonë. Kur vajtën të babaj tyre i tha, baba, tashmë nuk do të na japin ushqim, dërgoj edhe vëllain tonë me ne që të marim ushqim. Mos u merakos, do të kujdesemi ne për të. Pejgamberi Jakub nuk donte ta dërgonte Bunjaminin, por ishte i detyruar. I bënte dua Allahut për të, sepse Allahu ishte më i mëshirshmi i mbrojtësve, dhe e dërgoi Bunjaminin bashkë me ta. Pejgamberi Jusuf kur e pa Bunjaminin, e vështroi me dashuri dhe e përqafoi. I tha, unë jam Jusufi. I tregoi çdo gjë që kishte ndodhur dhe thuri një plan që Benjamini të qëndronte atje. Në çantën e tij fshehu një kupë shumë të vyer të mbretit. Mëngjesin tjetër, teksa vëllëzrit po nisëshin për rrugë, u kontrolluan çantat. Kur kupa e mbretit doli nga çanta e Benjaminit, e fajsuan për vjedhje. Vëllëzrit u larguan duke e lënë Benjaminin atje. U kthyen te babai i tyre, pejgamberi Jakub. Bunjamini qëndroi pran të vëllait të tij të madh. Pejgamberi Jakub u mjerua, sepse tashmë kish humbur edhe Bunjaminin. E qara atë për t'i vërboj sytë, por nuk e humbi shpresën. Tregoj durim dhe bëri shumë dua ndaj Allahut. Pas një kohë, vëllëzrit u kthyen në Egjipt për Bunjaminin. Dolën përpara pejgamberit Jusuf dhe kërkuan që ta falte. Pejgamberi Jusuf u tha, a ju kujtohet se që keni bërë Jusufit? Ata u habetën dhe tha, mos jeti Jusufi? Krahas habis shprehen edhe frikë, por ishin shumë të penduar. I than, vallahi Allahu të bëri ty më të lartë se ne, në të vërtet ne ishim vajtor. Jusufi i fali ata, dhe bëri dua që edhe Zotit i falte. U tha, Allahu ju falë, ai është më i mëshirshmi i të mëshirshmëve. Më pas, hoqi këmishën që kishte veshur dhe u adha atyre. U tha, merëni këtë këmish, fërkojeni në sytë e babait tim, që ti hapen sytë. Më pas, e jani bashkë me gjithë familjen. Ata sa po kishin lënë Egjiptin, pejgamberi Jakub tha, ndjej aromën e Jusufit. Kur arritën në shtëpi, pejgamberi Jakub që kishte marrë këmishën, i mori fort erë dhe e përqafoj. E fërkoj në sy e në fytyr. Allahu ja hapi sy të sërish. Më pas, vajtën të gjithë në Egjipt, pranë pejgamberit Jusuf. Kur arritën, Jusufi përqafoj të ëmën dhe të atin, i përqafoj fort. 11 vëllëzrit
E ama dhe jati u përkullin me respekt dhe dashuri para Jusufit. Kështu, edhe ëndra që pejgamberi Jusuf kishte par para shumë vitesh, u realizua. 11 yje ishin vëllëzrit e ti, djeli ishte jati, ndërsa hëna e ama. Kjo pra, është historia e pejgamberit Jusuf, me fytyrë të bukur e zemër mirë, dhe është historia më e bukur e historive.